Për herë të parë, për institucionën e presidencës do të ketë një ligjë organik. A i konkretizon kompetencat kushtetuese dhe regullat e bashkëpunimit me kuvendin, kriministrin dhe organet e drejtsis. reportovës vëzë bërë draftin që do të miratohet sesionin cesionin arshën parlamentar në kuadrë të reformës në drejtësi. Për herë të parë, ligjë detajon mënyrën e shkarkimit të kreut të shtetit, kur dhe shqipa aftë për të kryer dhe tyren. Nini nëndë para shikon një komisioni për të vërtetuar pa e presidentit, pa kjo mendore dhe fizike, Ky komision vendos nëse është rasti i zëvendësimit të tij nga kryetari i kuvendit. Sipas ligjit të ri, procedura për ngritjen dhe funksionimin e këtij komisioni do të përcaktohet në rregullorin e kuvendit. Po sipas nenit 9, presidenti mund të kërkojë parlamentarit të zëvendësojë përkohësisht nëse është i pamundur për të ushtruar detyrën. Gjë gjithkohës, kreu i shtetit do të ketë dy mjek personal. A i merë kompensim financiar në saksi dëntohet gjë po ashtu dhe zonja e parë. Dëmë shpërblimin nga fondi rezervi bugjetit të shtetit, Në ligjin me 7 djetë nene, detajon dhe përfitimet e familjarve të presidentit në rast të vdekje e së ti gjatë dhe tyrës, ndërko pas përfundimit të mandatit ish presidentit, i lidet pension suplementar dhe i linde drejta të marrë dëmë shpërblime nga shteti, për ashtu i sigurohet shtëpi dhe badigard. Në draftin e siguruar nga reportove së akcojnë dhe kompetencat e kreu të shtetit në emrime dhe shkarkimet në institucionet e reja të drecis në bazë të ndryshimeve kushtetuese të 22 korikut.